Prej sot, Belinda Balluku nuk do të jetë më zëvendëskryeministre dhe ministre në Republikën e Shqipërisë. Këtë nuk e ka vendosur Edi Rama, por gjykata shqiptare. Kjo tregon se Edi Rama e ka humbur komplet sensin e përgjegjësisë politike. Në një rrethanë tjetër, ai do ta kishte shkarkuar paraprakisht Ballukun për të shpëtuar minimalisht nderin e vet dhe të qeverisjes së tij. Fakti që nuk ka guxuar tregon shumë. Tregon se Belinda Balluku mund të ketë materiale kompromentuese drejtpërdrejt për Ramën, si dhe tregon nga ana tjetër se sa i brishtë politikisht është tashmë ai, ku ministrat, zëvendëskryeministrat, njerëzit më të rëndësishëm politikë të qeverisjes së tij po përballen me akuza ose janë në burg. Edi Rama nuk mund ta qeverisë më Shqipërinë. Është thellësisht i kompromentuar. Ndaj shoqëria shqiptare duhet të ngrihet në këmbë, duhet kërkojë njëzëri tashmë dorëheqjen e Edi Ramës dhe zgjedhje të parakohshme. Lëvizja Bashkë nuk ka frikë nga zgjedhjet e parakohshme, është e vetmja parti dhe e para parti politike që kërkon me ngulm zgjedhje të parakohshme në Republikën e Shqipërisë. Nuk mund të na qeverisin më të korruptuarit. Nuk mund të na qeverisin ata që javë pas jave përfundojnë në SPAK ose përfundojnë në paraburgim. Të jetë për Edi Ramën, ai edhe sikur vetë përfundojë në paraburgim e të jetë në hetim, do vazhdojë njëlloj si Erion Veliaj që të pretendojë se mund të qeverisë nga qelia. Jo, vendi ynë meriton shumë më mirë se kaq, vendi ynë meriton drejtësi në të gjitha pikëpamjet e fjalës, edhe penale, edhe shoqërore, po mbi të gjitha vendi ynë meriton të qeveriset me ndershmëri.